Në prag të zgjedhjeve vendore të 8 majit, socialistët denoncojnë problemet dhe akuzojnë për manipulime me listat e votuesve. Kreu i Partisë Socialiste në rrethin e Vlorës, Kujtim Sulçe, thotë se në disa komuna rezultojnë në lista 10 emra të personave që kanë vdekur. Ai akuzon direkt Partinë Demokratike për manipulime me lista. Janë disa raste shumë flagrante. Për shembull, janë mësues që për shkak të ligjeve dhe rregullave marrin largësi sepse kanë qendrën e banimit në qytet dhe punojnë në fshat. Ata tani vazhdojnë ta marrin këtë shpërblim, pra është edhe një vjedhje e hapur, pa e hyrë pasaj se sa ligjore dhe sa drejtë kanë bërë këtë pasaportizim ose transferim gjenë civile. Të njëjtat probleme janë konstatuar edhe në qytetin e Korçës. Nën kryetari i bashkisë, Sotiraq Filo, thotë se pjestar të një familjeje apo banor në një lagje që jetojnë prej vitesh aty, në lista figurojnë të ndarë në zonat të ndryshme zgjedhore. Ky është një problem i mbartur edhe nga zgjedhjet e kaluara, edhe në zgjedhjet e vitit 2009, ka pasur raste të qytetarëve, të cilët kanë pasur të njëjtin problem, kanë plotësuar të formular dhe ky transferim nuk është realizuar. Shpresojmë që këtë radhë nga anë e drejtorisë të gjendjes civile të reflektojnë këto kërkesa të qytetarëve. Krerët e Partisë Socialiste në këto rrethe i bëjnë thirrje drejtorisë së gjendjes civile në Tiranë që të korrigjojë këto mangësi të evidentuara deri tani në listat e votuesve të 8 majit.